dat geldt in per patroon, per privatisering van de kassetjes die is het enige dat we proces in paletje, we hebben per verspilling van de markt. Dat is het goede dat we met de markt op de schuur duke e pasur para sy shërëncin dhe strategike kjo kompanije ka alëtërë të Kosovën si shtetë dhe si ekonomi. Bashk me mua në kompetë qëtë për shtetëve zëtëri Ismet Hamiti, i cili përvec se andoj vizit vendosje, është dhe një prej ekspertëve më të mirë të pakt që i kanë shqiptarët në fushën të rekombinacionit me një përvoj të gjërë të punës si përfaqësues i ITU-s në përvendet në ndryshme të botës, dhe përse drejti ka qenë koordinatorit i qyërës edhe bufesi i procesit të bëshme të zhvillimit sektorit të rekombinacionit dhe të qeverisë i. Si që dini posta o telekomit Kosovës, për një kohë gjatë tashmë i është në nështruar një procesit të shkatrimit të sëllimshëm edhe të ujës e tjerës që vjenë si rjedhoj e faktorët shumë nga kryshe ka ndohën në kërësitohën Kosovë për lëzit, por të qëtë tash janë të lidhë në mënyrë të drejtë të drejtë të të me qeverisën e vendit apo me ata që kanë qeverisur Kosovën që këtyre viteve. E dinë që në vitin 2010, me vendim të qeverisë së hashim thashë për qeverisë së partë, hashim thashë, me sakses në vendim të Ministrit të Ekonomisë dhe Financave të Hapgjeshëm Ahmet Çavës, të gjitha investime substanciale në PTT, veçanërisht në telekomunikacion, janë ndalur dhe këto ndalja këtyre investimeve, të gëzimi këtyre investimeve, natyrisht pastaj kanë ndikuar edhe mos zhvillimin e kompanisë dhe mos përdorimin e potencialit që kjo kompanie ka pasur për t'i ofruar shërbime sa më të mira qytetarëve të Kosovës. Në anën tjetër, gjatë të kësaj kohe, pra prej se është në pushtet të veçanërisht ke qeveri për vitin 2008 kruke, qeveria ka vjedhur dividendet nga PTF-ja në shuma të mëdha parave, pra dihet që dikon afër 300 milion euro janë marrë si dividend nga profiti të PTF-s, profit ky edhe i akumuluar, pastaj edhe i realizuar gjatë viteve sa pa funksionuar për PTF në nëntë qeverisje, dhe kështu me bjerë në dividendeve, përveç se ndalimi i investimeve nga lartë, një farë mënyrë i është pamundësuar edhe investimet, financiarisht janë pamundësuar investimet në PTF, duke mos i vjen para PTF-s që ajo të zhvillohet si kompani. Në këtë drejtim shumë projekte të telekomunikacionit, ose nuk janë lejuar të fillojnë fare, ose janë dalë në gjysmë, dhe kështu PTP-s është pa mundësuar të ofrojë shërbime më cilësore nga shishtë të darë, dhe në anën tjetër me këtë në mënyrë të drejtë e indirekte, i është dhënë edhe avantajë i konkurencë, pra është dhënë avantajë i IP-s, i është hapë një hapsi i IP-s, që ajo të jetë më konkurente në tregë, duke e nalë qëllimisht PTP-n nga zhvillim. Ju kujtohet që për t'i përmendur disa prej projekteve që janë publikuar në mënyrë pompoze dhe pastaj nuk janë realizuar e që të këshin qenë të dëpishme për zhvillimin e ndërmarrjes, është njërë këtyre është projekti FIPA Rotik, që ka qenë ideja e shpërndarjes e FIPA Rotik dhe ofrimin të lidhjes e internetit në të gjitha shkollat e Kosovës, memorandum që është nështruar me qeverinë nga PTF-ja atë botë dhe i cili pastaj nuk është realizuar. Kjo natyrisht do t'i jap ke PTF-s edhe të telekomunikimit, veçanërisht shërbimeve të internetit të PTF-s një shtrije shumë të gjerë në tërë teritorin e Kosovës, gjë që dhe babam të një prej kompanive më të rëndësishme në ofrimin e shërbimeve të internetit në Kosovë, gjë që e rinë që sot nuk është pakecesht. Qështja tjetër që lidhët me këtë është edhe kompania Datanet, si ja ka filluar për është formalisht është funksionale, por që nuk ka arritur që ta realizoj këtë pjesmarin në treg, që e ka pasur mundësi dhe që e ka pasur infrastrukturën, pikërisht për shkak se janë ndaluar investimet e tërës. Pastaj ka qenë edhe që lidhët me këtë dyja projekti i televizionit kablor i PTV-ja, i cili po ashtu kur nuk është jetësuar, projekti i faturimit, i cili është dëprej në gjysë, dhe i cili pastaj ka pamundësuar për të kështë të prej shërbime sa më cilësore ka shqisë të torën klientëve të soj, dhe se fundi e teknologjia tregët, të cilin për kundër mësive shumë në vlaqë i ka pasur dhe i ka për të këja, i është lejuar që i për të fyrë me teknologjin tregët në tregë, dhe kështu i është krijuar mësia që konkurenca të luftojnë në mënyrë jo të sinqerë dhe jo lojale kompani publike, pra duke i shkaktuar të me kompanisë publike. Përveç ndarjes e investimeve, PTF-ja ka hyrë, natyrisht me urdhër politik, edhe ka nënshkruar kontratë shumë të dëshme edhe me operatorin virtual Vizë Mobile.
që përmes të cilës pra kompania Zona Parë merr dikon 76% të profitit pastër duke shfrytzuar njëkohësisht infrastrukturën të cilën ka investuar kompania publike, pra janë investuar para publike. Dhe në anën tjetër, aparati shtetëror asnjëherë nuk ka ndërmarrë masa serioze për të parandaluar ndërhyrjen ilegale të operatorëve të telefonisë mobile, veçanërisht nga Serbia në territorin e Kosovës, të cilat bashkë kanë dëmtuar PTK-n në telefoninë mobile edhe në telefoninë fikse për shkak se ja kanë cumbuar, por e kanë ngushtuar tregun kompanisë publike të Kosovës. Dhe këta operatorë, përveç se duke pasur parasysh që ofrojnë shërbime ilegalisht në territorin e Kosovës, ata nuk i kanë bartur asnjëherë obligimin që i kanë ka shtirë shtetit të Kosovës, ndërkohë që PTK-ja edhe i ka bartur obligimet edhe njëkohësisht ka pasur pjesë të konsiderueshme teritorit Kosovës ku nuk ka pasur qasje fare me shërbimet e veta, pra këto të gjitha janë ato që kanë dëmtuar kompaninë. Kemi dëgjuar disa herë që arsyetimet ose justifikimet të nashtu të ministra që i së Kosovës edhe të ashtë të fundit, po edhe më herë duke thënë që mos privatizimi për të kësë po e dëmton kompaninë sepse po ja ujtë lejë në sa. Ndërkohë që kur i marrë parasysh të gjitha kërës që i thashë edhe shumë tjera që duhet të duhet për këtë, atëherë dhe shumë qartë që në fakt vendimet e një pasnjeshme të qeverisë për të privatizuar, me qdo kushtë të kënë, kanë qenë ato të cilat e kanë ndalur zhvillimin edhe ja kanë ullur lirë në kompanisë, sepse këto vendime kanë dikua një përsisht që aji, më thonë që i menagjën 100% të aksioneve të PTK-së në rrasin të nështë qeveria e Kosovës, kër e ka marrë vendime për privatizimit nërmanës, se cilin vendim për qeverisën e kompanisë, ja kanë nështruar proceset për të privatizimit e jo zhvillimit e nërmanës. Dhe këto kanë qenë ato të cilat pastaj e kanë dëmtuar rëndë kompaninë. Për shkak të vendimit që ka marrë me shoqë për mos investim, ka qenë pikërisht në përputhje me vendimin për privatizim. Pra arsyetimi ka qenë që meqense po e privatizojmë, nuk po investojmë këtë dhe rrjedhimisht ky vendim i për privatizimin e kompanisë ka ndikuar në mënyrë drejt për drejt në dëmtimin e ndërmarrjes edhe në uljen e vlerës së saj ndërmarrje. Pra ky proces i privatizimit edhe ata të mëhershme të cilët kanë qenë qartë ose të dyshuar për korrupsion, pra në procesin kur mbet vetëm një ofertues, ka qenë Telekom Austria, aty qartë ose të heqja e ofertues të dy të telefonit të privatizimit, ka qenë për shkak të kurdisjeve në proces, dhe ky proces i tash i fundit, si ju anullua në fund të vitit 2013, i cili është rrëhequr në tërsinë e tij, në mënyrë të jashtëzakonshme, pra në kundërshtim me ligjet, pozitive në Kosovë, të regojnë që në fakt këto procese privatizimi po janë njëkohësisht ato procese të cilat po e pengojnë zhvillimin e ndërmarrjeve publike, po e pengojnë jetësimin e shërbimeve të domosdoshme që këto ndërmarrje publike të duhet po afrohen qytetarëve të Kosovës, dhe në anën tjetër po e shkatrojnë kështu potencialin ekonomik që ka Kosovë. Pra në vend se qeveria Kosovës të merret vetëm me privatizimin e ndërmarrjeve publike, qeveria Kosovës si menaxhues i 100% aksionit ndërmarrjeve publike do duhet ta kishte fokus primar zhvillimin e ndërmarrjeve. Dhe fushën Kosovë po ndodh pikërisht tek kontra. Pra qeveria në fund mënyrë po ja plotson dëshirat vlerëse të mundshme të konkurrencës në dëm të ndërmarrjeve publike. E kjo më së miri shihet në rastin e PTK-s. Unë do të përfundoj me kësaj tash për ajo që do të ishte kandidat. Mirëmita gjithve, edhe shqyse rastin që ju uroj gjithë mira në vitin e ri që sa po hymë. Unë, si s'po shef, ne i gom pish strukturën e moshës këtu në këtë dëndosje, kështu që me dirkuptimin e tyne, e të tyne që po heqin këtë ligje të rëndësishme, shfaqen sot para jush. Edhe një gjatë tjetër e kom bo sefte sot, se kjo është konferenca e parë për media në të sesilin në Kosovë unë marrë pjesë. Pra ndaj, kom edhe emocionet veçanta, se është shumë vështirë njeriu të tregohet në vendin e vetë, se sa me e majtë në shqipmen e popullë. Kështu që e konsideroj gjithsesi këtë rast, e konsideroj vetin të nderuar që jam pjesë e këtij aktivitetit të ligjit të rëndësishëm. Unë karrierën time profesionale e kam filluar, e kam mbaruar në telekomunikacion që është për mi 4 dekada.
dhe kam qenë inxhinier i parë shqiptar në fushën e telekomunikacionit në Kosovë. Kam filluar punën në vitin 1968, atë që rallë kush ka pa telefonin në atë kohë. Unë i kam pas mbaruar studimin në Zagreb dhe kam filluar karrierën në PTK, në PTT në atëhershme të Kosovës. I kam gjetë shkretin dhe 90% që ekziston sot nga infrastruktura e telekomunikacionit është ba në një mënyrë në pjesë marjen time. Për ma tepër, mbas lufte, u puna në krye të ekipit për këthimin e, si që ushim atë, punëtorve në PTT, dhe atë e kryu me sukses se për fatë keq PTK-ja, në rrumë emrin atëhere, PTK-ja u si me thonë PTK-ja në atë kohë u gjetë në një gjendje shkretimi totale, si në gjendje pas luftës. Dhe erim gjallon të hartuë edhe strategjinë për e zhvillimit, e ndërme të asaj e kryum edhe valen, edhe e pagëzuan me emnin e bukur vale në aparatorin tonë parë mobil, me synim që vala të bëhet projekt gjithkombëtar që të zhenohet, jo vetëm në Kosovë pas e po, po të zhenohet në tonë regjion. Prandaj, kam emocionet ligjshme të shprej pakënaqësinë në time me zhvillimet që ndodhin në sektorin e telekomunikacionit përgjithësi dhe në PTK në veçanti. Si gazetar e pjesëmarrës të media, duhet të dini që në Kosovë, në fushën e telekomunikacionit, i kemi dy vlera. Një është tregu i telekomunikacionit, e dyti është kompania publike për të tërë. Që të dy këto vlera në periudën e pas luftës janë zhvlefësue, janë kërcënuar dhe zhvlefësuar në mënyrë jashtëzakonisht të egër. Por sot e kemi temën e PTK-s e do të përqendrohemi në këtë temë. Është thënë në mënyrë të përsëritur se nuk ekzistojnë arsye bindëse, nuk është momenti më i përshtatshëm dhe nuk është provuar se mënyra e zgjedhur nga ana e qeverisë për realizimin e PTK-s është ajo që duhet. Edhe kjo për disa arsye. E para është se nuk është bindëse për asnjë qytetar të Kosovës, se është më mirë për ta, për secilin prej nesh, që 140 dhe 150 milion hyra nga PTK të shkojnë në gjepa privat, se sa të shkojnë në buxhetin në shtetit. Njeri në Kosovë nuk e ekziston që do të bindet se është në interesin e vetë që kjo të ndohë. Kjo është arsye e parë. Arsye e parë dhe më thonë është pse. Pse privatizohet? Dhe në qovë se s'ke arsye bindëse se pse privatizohet një pasunim e tilë, natyrisht që nuk mund shkohet dhe matu tjetë. Se s'ka arsye bindëse për dhe të nalet procesi. Mirë po, për fatë keqë, kjo ndodhë. Unë i po i përmend këtu shifrë 130-140 milion, sepse po të menagjohi si që duhet. Për të këja, aqë do të ishin hyrat, mos ma shumë. Pra ndej, ashtu ja bazë prapë, se privatizohet nuk ka egzistuar asë njëherë. Dhe kjo është vënd duke, nuk është se kemi heshtë për punë, por është vënd duke në mjërë përsëritë. Është thonë po ashtu se
nuk është momenti i përshtatshëm për nxjerrje pazar të kësaj pasurie të vlefshme. Sepse PTK nuk është në gjendje të mirë, sepse ka kohë që keq menaxhohet, shpërdorohet dhe abuzohet në mënyrë më të egër dhe kjo për fajin e qeverisë. Sepse ka kohë që ka kohë të gjatë që e kanë lënë në kthetrat edhe në kontrolin e individëve shallatan, individëve të papërgjegjshëm dhe me prirje kriminale. Të kontroluar këta individ, që unë i quaj individ vegla, të kontroluar nga individ me fuqi vendimarrëse që me atribute të ngjashme. Shallatan, të papërgjegjshëm dhe me prirje kriminale. Arsyeja tjetër pse nuk është momenti përshtatshëm për përgazim, është se ambienti në cilin operon PTK është kaotik, i pa shembull në botë. Nuk ka resurse numerike, sepse nuk kemi kohë për pasqyrë, në tek trek veprot dreqi i virit, në veri të vendit e në gjithë vendin, ligji për telekomunikacion vetëm emnin e ka të tillë sepse është tekst i pa kuptim, regulatora ekziston vetëm letër, sepse nuk është në gjendje të bëjë as veprimet më elementare të rregullimit të tregut të liberalizuar. Dhe në vend nuk sundon ligje. Nuk është vendim, domethënë nuk është krijuar sundimi i ligjit në vend. Të gjitha këto, ky ambient në cilin vepron PTK-ja, që shënqënohet qitet pazar, nuk është atraktiv për asë një investus serios. Por, është shumë tërheqës vetëm për spekulant. Si shka qenë rasti i fundit. Dhe kjo ishte arsyeja se nuk është momenti, një tjetër. Tjetër arsyeja është se bota ndodhet në një krizë madhe financiare, sidomos ka qenë kur ishte ka filluar këtë proces privatizimit po më parë, dhe për shkak mungesave të rregullave, apo për shkak të shkaksisë për të gjetë vrimat në rregullat e sistemit financiar botëror, sistemi financiar botëror u shëndrua, u sol para shkatërimit, dhe u desh fuqit e pasura, ose ekonomike botënore të ndërhyjnë me paratet taksa paguës këtë vetë, para publike që të ashtojnë sistemin financiar botënore. Prandaj, në krizë financiare të nxjerrësh një pasuri, si që është për të kreja, nuk është absolutisht e menshme. Nuk është me vend, është një gjo, një veprim i palogjikshëm. Dhe në vend se kjo tjetë një shej për qeverinë, kjo krizë financiare, arsyeja pse ka ndodhur kjo krizë financiare, në vend se të merrem sim e të marrë shenj, ata ignorojnë totalisht realitetin dhe e nxjerrin në pazar. Kjo është pra në sa i përket momentit. Momenti pra nuk ishte se PTK gjendet keqe, dhe ambienti në cilin punon PTK është kaotik, dhe nuk sundon ligji, dhe treta bota ndodh në gjendje shumë kaotike, krizë ekonomike, financiare. është thënë se ne më përpara kemi shprehur shumë herë, në kurdo që herë që na vjen rasti, se nuk është dëshmuar se mënyra e zgjedhur e privatizimit të PTK-s, që është shitja një grupi njerëzish ose një investitori, të na qenë ka kjo njëra me njërë, nuk është bindë se kjo është njëra maj përshtatshme. Prandej, ka edhe njëra të tjera, e njëndër ato është një mënyrë që e kom pas përmend edhe në një shkrim temin, të privatizohet gjithë shka në PTK përveç fitimit. Ky model i privatizimit ekziston, është e mund. Edhe do të ishte ndoshta, por shumë ma mirë se kjo që kanë
që tentojnë ta imponojnë. Po, edhe një gjë duhet ta marrni në mend, youth media. Ai që kontrollon telekomunikacionin, ai e kontrollon qeverisin e vendit. Që ose dojnë shembo, i kom dy. Ato që këndodhe sot në Tajland, ku kam kalu një kohë shumë gjatë karierës time, është për shkak se qeverinë e ka marrë pronari i telekomunikacionit. Në atë vend. Dhe është dashtë bëhet grush shtetë në Tajland, ushtria është dashtë të bëj grush shtetë në Tajland, që ta nërë që ta kthej publikun, që ta kthej demokracinë, si me thonë atë vend, e të vendosë vota e jo paraja. Shembull tjetër është Shqipnia. Përkundër këshillave përsëritura, se nuk është mirë që të huaj ta kenë kontrollën mbi telekomunikacionin, ata kanë injoruar këtë fakt në mënyrë kështu pabesueshme, e si rezultat është asë një leqë që nuk i pëlqes një shteti fqinë, mësë ja përmenem, se me ndohë pak, a me ja përmenem, nuk mund të kaloj. Asë në parlament, asë në qeveri. Provoj e një, një fushë kretë tjetër, jashtë telekomunikacion. Në arsim, për shumë. Të kaloj një leqë që nuk i pëlqen shteti fqinë, e shifni, se si. Sepse, me parat që i mbledhë në Shqipëri, kompanit e kontrolojnë mediat, e kontrolojnë të gjithë parlament, gjyshën e parlamentet, të sekret parlamentet, e kontrolojnë qeveri, të gjithë. Pra dhe kë aspekt i pronsis huaj në telekomunikacion, është qartje jetike, është qartje të cilën duhet të shqytojnë me shumë vëmendje. Natyrisht, tu kemi veç presidenti, sepse pronarë, i IPKOS është shteti Sloven. Shteti Sloven. Jo kompania e Sloveni, shteti. Në vende normale, një shtet mund të ketë pronë në një shtet tjetër, vetëm ambasadë. Asë një gjopë tjetër, asë një trafik. Ta është të e gullon, bërëm, urnani, sektorin ma fitim prus, jalen të është qeveris tjetër. Qeveris tjetër. Kjo është e pashamur. Prandej, pronësia e hujë duhet të qështje në Kosovë. Edhe duhet të shkohet bile edhe në referendum që ose ka nevoj që të pajtohemi a mund t'ja lëmë sektorin strategik, si që është telekomi në dur të një shtetit tjetër. Mund t'ket kompani private të huja. Por jo shtete. Po edhe kompanit private që duhet tjenë, ato duhet tjenë me reciprocitet. Ne sot në Slovenis mund shkojmë asit turist. Hajtë provoni, shkojmë. Qytetari Kosovës nuk mund shkojmë. Kushe ne i këmë thonë, hajtë orga sektor. Edhe aj që ka kryat pun, aj shkojmë ambasadorës të vëndë. E tash. A jemi në normali këtu? A i kuptojmë qëto procese? A duhet të rrinë edhe iftoj këtu të gjithë intelektual të këti vendi? Mos shikojnë seri. Mos pojnë se hirë. Oshtë tash kohat jo. Ti thomi të dhëllë stop kënë marzima. Ne duhet kuptojmë se sot qenit patriot do me thonë me thonë të keqes jo, me ndonë të keqes për parë. Nuk ka kalu koha kur qenit patriot ka qenë shumë punë me e thjeshtë, ta është shumë punë me e kontribuën. Pra ndej, pronsia huaj është qasje jetike për Kosovën, edhe kjo nuk mund vendoset asë nga një regulator, asë nga një minister, asë nga një kabinet qeveritar, tu duhet pyetet popullin referendum. Kjo është rruga që vendoset për të qashtë. Tash, përkundër të gjitha këtyre që i thash, fitohet përshtypja se krejt kjo bëhet në një mënyrë
mënyrë ndikimin e ideologjik kisha për thonë, po unë nuk e besoj këtë. Ma shumë kisha për thonë në ndikimin e interesave të qosheve skutave që gjujnë, politikave të qosheve skutave në për Kosovë, që bojnë i ndërmarin që i hapa që është nisma në këto kushte që i përmenda të privatizimit të potërës. Të gjitha këto janë thamë, dhe për kundër kësaj, tash, për kundër të gjithë kësaj, i shpenzojnë 6 milion plus në këtë vend i ka plu nga Gorfrinja, i hedhin në erë, si që thotë, aq shumë para për një proces që së përshjet i dështu. Por është të shkëtu një paradoks. I marë. Një dështim të jetë fitore për publikun. Kjo është dështimi këti procesi, është fitore për gjithë neve, se e mishtu, edhe gjithë ata që në ndjekun për mes jush. Kjo është fitore. Sepse dështoj një përpjekje. Mirë po, të gjitha këto, këtë dështim, është falë njerëzve që patën ndërgjegje, edhe që patën përgjegjësinë ndaj publikut, dhe që u bonë bashkë dhe e pengunë. Krejt është kjo fryt e atyne njerëzve. Kjo dëshmonës është fitoria parë se u provuese në qoftë se ata që nga përfaqësojnë ne në parlament, kanë përgjegjësi, kanë dinjitet, kanë integritet, dinë që u thonë jo, proceseve të dëmshme. Edhe ata tash nuk duhet lënë vetëm. Ata duhet përkrahur edhe nga kushdo që ka ndikim në vendimarrje. Edhe, por mbi të gjitha, se duket se përkundër këtyre qeveria ka vendosë përsëri të bënë një kontrabandim, një përpjekje për shtynë këtë proces me çdo kusht, ata tash dalin se mbrenda 3 muajve të vitit tashëm, domethënë këtë vit që hym do të bëhet privatizim. Mos u lëni, mos u mërzitni ju, se këto do ta bëjnë. S'keni na. Na asnjë problem për këtë punë. Por mbi të gjitha, unë kisha vënë duke se para se të nisin edhe një herë një proces, leti përmbahen që tyre qytyre argumenteve, dhe ti marrin konsiderim qëto argumente që sa për i përshkruva, dhe të paku në tri qështje të pajtohet. E para, se pa regullu ambientin e veprimit të PTK-s, nuk mund qitet pazarë dhe njëherë PTK-s. Që ka do me thonë kjo të regullu të ambientin? Të kryohet një rjetë telekomunikacion integru, si shka qdo vend normal në bot, që do me thonë të ketë kodin e vetë, resurset do me numerike, të ketë kodin e vetë, dhe mi të gjitha, ajo është esenciale për të kryu një kave pun tjera aty, për të kryu një kodë, për të kryu një ambjent të përshtatshëm të bërit biznes në fushën të telekomunikacionit, bile ta zgjedhin që është një kodin. Kodi zhjithet veç në një mënyrë. Kosova duhet të bëhet antare e IT-us. Por kjo nuk është e pamundur. Vendimi për antarësim të një shteti në IT-u bëhet me përkrahjen e 2/3 të shteteve. Ne i kemi diku 104 vota, që po thotë që ajo s'po dhjetë, saksisht. Por, 104 vota e kemi, na duhen 129. Diferencen mund të asigurojmë, por mund të asigurojmë se që kjo kur një herë nuk përmendet se procedura për të marrë pëlqimin e një shteti, për të antarësu në IT-u, nuk është e njëk me procedurën për njohin e shteti. Vendimet për leju një shtetë bëhat antare e IT-us merën shumë nivel maturit. Jëmë nivel të ministrisë, ose nëj departamenti, nuk është nivel të ministrisë jashtë me qeverisë, kabinetet qeveritare tjene. Kështu që me një përpjekje të vogël, 29 vota, ose 25 vota që nga mungojnë, mund të sigurohen.
mund sigurohen me përpjekje natyrisht me bindje, sepse nga shtetet çështja e antarësimit natyrë trajtohet si çështje ekonomike, nuk trajtohet si çështje politike. Prandaj është shumë më lehtë sigurohet në 25 vota se sa që të sigurojmë 25 njohjes po quhen këtu te na nga shteti. Këtë duhet të ketë parasysh gjithkohë kur mendon në këtë çështje. Në vend kësaj, qeveria shkon në negocion me Serbinë që absolutisht nuk ka shëndorë servis kjo qashtje. Edhe në ashtë hisë, së ju e në ka lorë më temën e kodit, prala rreth negociata rreth kodit, që s'ka absolutisht asë në ndikim Serbia në këtë qashtje. Natërisht, e gjithon e një zgjedhje tjetër, që Kosova edhe Shqipnia të trajtonë si zonë unike numerike, zone vetme numerike dhe përdojnë 3-5-5. Por për këte nuk ka punet politikë të dy qeverinë. Ata shesin mjegu në Republikë, por fakt mbetet. Përfundimi është se ata zdojnë të bojnë punë. Ata dojnë, pranojnë që Slovenia, rjeti Sloven të zhenohet Kosovë, pranojnë që rjeti Monakos të zhenohet Kosovë, por nuk mund pranojnë që 3-5-5 të zhenohet Kosovë. Qëfarë, ku ka këtu logikë? Edhe thonë, së është e mundë, së polejona i tjue. Ska lidhja i tjue me këtë punë. Meron i veshu, zbatojnë edhe hesni për parë. O qeverit tona e banë ma katolik se papë. Edhe kërkojnë leje. Se amë, natërish, kër kërkojsh leje për indikuj, e nuk ishte me dhonë as leje, as Slovenis, as Monako Telekovet. Në asë një mënyrë nuk dhëtë. Nuk dhëtë thëjke që është e mira e punë me banë. Po, precedenca është botë të njëherë, edhe ajo duhet të nuk është risi heqë që 3-5-5 të zhenohet Kosovë. Por, tash, përserim betet alternativa vetë, nëse qeverit tona zdojnë atë punë. Nuk e bërë atë punë. Atërë, gjitha vetë me antarësim në atju, 25 vota, janë nivel departamentesh në pështetit me rëndëndime. Kjo është, pra, ashtuja, e parë, pa të cilën nuk mund të shkohet në proces të rritë privatizimit, për nëshë do të shpenzojnë prapë, të kolla edhe të dëmëtojt rëndë interesi publik. E dyta, për të këja, si që përmeni edhe visari, është në gjendë të keqë. Urgentisht duhet të vihet në menajim emergent. Për të këja është në ramit lirë. Aty absolutisht asë gjësë funksionë. Ashtë shumë paradoksare që në kohën kur historinë tonë s'kemi qenë matë lirë, kur në historinë tonë nuk kemi pas njerës matë shkollun, ta sjenim një pasunin kastë madhe të gjendje edhe kjo ekskluzivisht për shkak të ndërhyres politike. Absolutisht paradoksare. Edhe a mund gjinën menajmentin? Dillit e grandi, nora 10 gjdo dite, edhe mbyllën e rrugën qëtë, edhe mbyllën e rrugën të hotel Iliria në këta, edhe zgjidhë një 5 vetë. Kështu, ju garantoj që mbrenda qësaj mase do t'i gjeni një menajment që është maj mirë se sa ata që janë sot në për që menajonë. Dhe me thonë, nuk për ndërshiktu veç vendorët, po edhe ata që i kanë menagju për të këtën, i kështë gjithë qataren që silën pa punë, që në gjësë bojnë, i gjenë ma letë, i gjenë aty se sa se sa atje. Me i fjallë, edhe mrenda për të kësë kanë të klasit europian që kanë qefë këta me më referuë atyne shprejeve europiane tjera që janë paku këtën ta, i gjenë edhe mrenda për të kësë ka njësë, po të gjithë që absolutisht janë eliminuarit e skajur. Pra, kushti i dytë para se të nëzirë të pazar, duhet të kthehet vetë, të kthehet njëtë, se me thonë. Për gjitha ato arsy që i përmenë që janë të vërtetë. Dhe në fund, arsyja tretë, pse nuk është koha të nëzirët në pazar, është të këmë duhet të lexojë. Sepse mësë përgaboj politikisht gjo. Të jetohen nga organ e sundimit të ligjit të gjitha keshpërdorimet në sektorin e telekomunikacionin
në tërë periudhën e pasluftës, përfshirë edhe procesin e fundit të privatizimit të PTK-s, si pas cilit na i humë të i përdorun 6 milionet e plus mjetët, fondet të publike. Kesh përdorim që janë të shumëta dhe letësisht të dokumentushme, por duhet vetëm vullnet për ta bërë këte. Ne jemi të gatshëm, ma konkretisht unë mendime në gjithë kolegëve të minë këto, ne jemi të gatshëm për të dhënë fakte e dëshmi për krimet të rënda që janë bërë në sektorin në tërë periudhën e pasluftës. Dhe, kjo aty të shvecu media të ujë për ftesë të gjithë njerëzve të mirë të i vendi, që kanë ndikim në vendimarrje, që ta pengojnë me çdo kusht që të nxirret edhe një herë kjo pasuri në pazar, pa i plotësuar të tri kushtet, kushtet elementare që i përmenda. Nga ona tjetër, e ftoj kryeprokurorin e Kosovës, e Republikës së Kosovës, që të nisë hetimin për krimet që janë bënë në sektorin e telekomunikacionit, që nda pas lufta, që të gjitha janë lehtësisht të dokumentueshme, dhe unë dhe të gjithë ne jemi në dispozicion total për të dëshmuar për secilin krim veçanësisht. Dhe keqbërësit duhet të nxjerrin para drejtësisë në qoftë se dojnë që ky vend të ketë të ardhmen. Mbi të gjitha, duhet hetohet edhe rasti i fundit i përpjekjes për shpërdorur këtë pronë të madhe për të nxjerrë pazar, pa i plotësuar të gjitha ato kushte për të cilat po flasim. Faleminderit shumë. Unë kam dy pyetje, para pas të shtimit të këtij procesi, që është rëndësishme që do ta nisim të bëjmë analizë të bëjmë se pse ka dështuar dhe bëjmë zgjidhje. Gjithashtu po tenton pak në kjo pjesë e AKR-s të promovoj atë idenë e zotit Pacollit për sjellën një menaxhment ndërkombëtar, sepse po thonë që menaxhmentet vendore nuk e kanë kallzuar vetën. Dhe një model tjetër, një fjallë tjetër, ta shqipë të diqonë ka përgjit, është në gjasë parelimit e aksosit për ta futur qeverin, do të në për t'i paguar dënimet mund të arrejt dhe në 20 miliard, për shkak se që e se pas ka dojnë njës brenda biznesmena dhe një vërë të cilit të tjetër dhe politike dhe që do të përfitojnë normalisht në fond dhe ka këtë proces. Për njëse me këtë fundit, në se cilin proces të qeverin, për në nashmenim të gjithë të gjithë profesor Amini, nëse cilin proces të tenderimit, natyrisht që qeveria, nëse qeveria është ajo që po e ofron shqitjen e një kompanije publike, e gëzon të drejtën që në mënyrë të njashme, cilin do fazë të procesit të tenderimit, të tërpresën. Pra qeveria do të duhet të kishtë të drejtën juridikisht, të formalisht, që në qdo moment thot që po ndarim këtë proces privatizimi, sepse nuk jemi të interesuar pashtoj më duke. Dhe edhe në këtë proces, edhe përse nuk një detalje, përse nuk kanë qenë kur transparent përsa e përket dokumenteve të tenderimit, po edhe në këtë proces do duhet të zbatohej këj parim, juridik. Pra që në këtë fazë që veja të vendosë, institucionit Kosovës, vendosë që nuk jemi të interesuar ta, të procedojnë të ujtje me privatizimin të dhe zërrejnë në njështë po e ndarë. Po në anën tjetër, këtu është folur shumë në Kosovë në atë nëse fondi investiv aksosi ka arritur që të siguroj mjetet apo jo për privatizimin e PTK-s dhe ju e dini që kanë qenë disa afate të përcaktuara nga qeveria në bashkëpunim me aksosin për nënshkrimin e kontratës që nuk e realizuar ku. Pra edhe para se kjo çështje të vinë në kuvend dhe të diskutohet në kuvend, dhe me këtë drejtim kjo në ashtu me mendu që në fakt aksosi ka qenë ai që ka dështuar në përmbushje kushteve të kontratës sepse nuk ka mundur të siguroj mjetet e zotuara për të privatizuar PTK. Nëse kjo është rasti, atëherë jo që aksosi ka drejt me qitë qeverinë e Kosovës në gjysh, po është e anasjelë. Qeveria Kosovës duhet me dojë mos që t'ja ndarë garancën që aksosi e ka ofruar në momentin kër është kër ka aplikuar për bljetën PTK-s dhe në momentin kër është shpallur se fitus.
edhe nëse sipas deklarimeve të ministrit paraqes, në fazën e parë ka pasur për obligim që ti zotoj 3 milion euro, dhe pastaj në fazën e dytë kjo është rritur në 10 milion euro. Si garancë bankare që aksionsi do të përmbush kushtet e kontratës për vlerën e BTK-s. Dhe nëse aksionsi ka dështuar, atëherë aksionsi duhet të ndalë të pa. Është vërtet kjo që po e thoni, që janë dëgjuar, domethënë, edhe pse nuk ka pasur kur të formalisht të pranuar nga qeveria, janë dëgjuar që prapa aksionsit janë disa prej biznismenve vendorë, që cilët janë të afërt me qeverinë në forma të ndryshme, dhe të cilët pastaj po tentojnë që ta shfrytëzojnë tash, po që se kjo është vërtet, ta shfrytëzojnë tash këtë situatë në mënyrë që jo që t'japin diçka për dështimin e tyre, po fakt që nxjerrin diçka të më shumë nga buxheti i Republikës së Kosovës. Natyrisht që kjo nuk qëndron dhe ne jemi absolutisht kundër kësaj, duke u nisur nga parimi bazë formal, por po ashtu i kishim bërë ftesë qeverisë së Republikës së Kosovës, të cilët në farë mënyre janë shprehur para, janë paraqitur para popullit Kosovës si garant të këtij procesi dhe në farë formë më shumë e kanë luajtur rolin e zëdhënësit të aksionsit se sa që në fakt të qeverisë, sa të pasus të qeverisë që t'i bëjë publike të gjitha informatat që i kanë për aksionsit. Pra, kush qëndron për aksionsit, kujt ka siguruar aksionsi mjetet për privatizimin e BTK-s, 277 milion euro, ai ka marrë ato prej Cayman Islands që e kemi pyetur disa herë që janë përgjigjur, edhe ato aksosi ose qeveria e Kosovës në ndonjë letër zotimi nga Banka Evropiane për zhvillim dhe rindërtim që kanë thënë që e kanë, përse dhe pranojnë edhe do t'jenë pjesë këti procesit të privatizimit. Pra këto duhet t'i dim ne si qytetarët e këti vendi edhe si pranojnë formal të PTK-s para se nisin çfarë do diskutimi për këtë çështje e mundësisë së dënimit ligjor të qeverisë së Kosovës edhe këtyre 20 milion euro. Për pyetje tjetër për apo letër profesorin. Shumë pyetje me mend. Faleminderit për këtë pyetje sepse desha më treguheshin në janar, me një janar të këtij muaji Telekomi i Kosovës ka bë 54 vjet. Për 54 vjet është që gjenë na vendor sta me çyrë ka shushjeve, i kemi bë në sy të këtyre politikanëve që mendojnë, e kemi sjellë që e kemi ndërtu, e kemi sjell këtë pojnë. Ju thash pak ma përpara që kush do të provoj, veç ka nevoj me nalë pak në një fazë ditës që të segmentin prej grandi direktore, të i mund të gjejë një menajment të denjë për ta oheq, që se shëtisin pa punë. Kështu që kjo qashtja është interesant sindromë, që unë kam qenë ekspert në të gjitha fazat e deri tashmë në kohën e komunizmit, pastaj në kohën e pështjellimeve të mëdha, edhe tash mbas lufte, jo që kam marrë pjesë në menaxhim, po kam qenë pjesë e historisë së këtij, por më pyet kjo rrjedh nga ignoranca e politikanëve. Aty e ka burimin. Edhe në kohën e komunizmit, eksperti shqiptar asnjëherë nuk është vlerësuar. Ta ka jena e eksperti për Beograd, ose për i ka tjetë, ajde, këtu i, u këto e kom provue në shkurtim. Pra, ajo qasje që për ta shpëtue për të kënë nga duka një menajment i huaj i kontraktun, ajtë si model, është i mundshëm, por në kushtet tona, është totalisht i panevojshëm. Ekspertizë dije për këtë çështje kemi në Kosovë sa të dush. Përveç se ne nuk mendojmë se na kemi këtu do të bëjmë me qiraj jemi këtu, edhe na duhet me të jam sy Evropës kush mund të më prit parë të mramin, edhe ne jam sy, ne u lëm tjetër kujt. Tu ka dije mjaftueshme për ta nxjerr PTK-n nga viza. Brenda PTK-s ka dije, edhe brenda Kosovës sa të dush. Është totalisht e panevojshëm. Pjesa e fundit e prezantimit që pati ju i bëhet fide që prokurori shtetit që nisi hime që nga përfundimi i luftës deri te procesi i fundit dështimi i privatizimit. Ju u pat deklaruar se jeni gatshëm që të jepni të gjitha përgjigjeni. Pse keni hesh deri tash? Nuk kam hesh. Krejt shkruaj. A keni dërguar në prokurori? Prokurori teoretik se janë dërguar për krimin e fundit që është bërë janë dërguar. Të gjitha krimet janë të dokumentuar dhe të paraqitur. Nuk kam hek. Natyrisht që kam diskutuar në publik se një denoncim që e bënë ti në prokurori
Kjo është akti i fundit që po bëj, që po i ftoj ato, merri çdo që kam. Para si dashka se ka larg e uleks, mundet me gjë. Prej të parit deri të fundit. Prej kontratës me Maracu Telekomin deri te e fundit kontrata me me Z-Mobile, me thonë. Të gjitha këto janë paraqitur. Është dokumentuar. Kjo që nuk është se kam hesht, edhe në asnjë mënyrë s'kam ndonjë. Po bile është unë jam zasel, zasel është një katon rreth në Mitrovicë. Kam dëgjuar se edhe prokurori, kryeprokurori është i Mitrovicës. Hajde të bëjmë një kontribut hajrit këtij vendi atë Mitrovicës. Hajde të nxjerrim para drejtësisë këta keqbërës që kanë zhvatë këtë e kanë sjellën këtë gjendje, këtë sektor. Sa të shkruar në fakt e përgjigjes së fundit të profesorit, e para është e vërtetë që profesori nuk ka hesht, profesori ka publikuar shkrime dhe i ka përdorur të gjitha mjetet e mundshme prej vitit 2000-2001 për të paralajmëruar vendimmarrjen e Kosovës për çdo që do të ndodhë edhe që mund të ndodhë. Tjetër është hapësia mediatike, pastaj që është në profesorit, siç nuk është edhe shumë persona të tjerë në publikun Kosovë. Përsa e përket prokuror, do të kemë parasysh një që, sëse dhe prokuror në Kosovë, e me qëndrejt kërë prokurori, e gëzëm të drejtën e njësës së rasteve ex officio. Dhe për këtë prokurorit do të beprojnë, nuk do të prokurorit pres, vetëm a ka dikush një akuz për një qështë të saktume, ose një dëshmi për një qështë të saktume, që të njësë këtë. Prokurorit beprojnë edhe kështu, pra për tjetë dorëzëm një dëshmi ose një dyshim për një qështë të saktume. Mirë për prokurorit, e me qëndrejt kërë prokurorit, do të beprojnë në shumë raste ex officio. Pra, është e qartë që në PTK, edhe në shumë sektor tjerë ekonomik të Kosovës, ka shumë shkelje edhe shumë krime të të krime. Këtë është e qartë, gjithë të ditë. Dhe prokurorit duhet njësë, më thonë, pista të hetimit për të qështje në mënyrë që nëse kurse tjetër nuk është e rëten, atëherë ta paqësoj qëndrimin edhe perceptimin e publiku që i ka për këto qështje. Shramë në vizja dhe ndosje e ka do publike kontratën e Bechdelën që është në vitën 2011. Me ta marrë në dorë, ne kemi publikuar atë dhe kemi të hequr në mendjen e të gjithëve për ato mundësi keqpërdorimi të paras publike që i kemi bërë katën e kontratë. Që prej atjeri, asë një prej prokurorë Kosovës nuk e ka njësë këtë rastë të oficit, asë kush në në kapturuar neve për ta dhënë dëshmin të onë për ato dyshime që i kemi. Pra, nuk është se nuk kemi folë, kemi është që këta nuk povezhojnë. Dhe mos veprimi prokurorëve nuk mund të veshë tash, më thonë, devizve ndosës e ato devizve ndosës si kur heshtë. Edhe diçka të gjithë, do mja tregu një histori të shkurt, se është lidhet shumë me këta. Një gazetar, kolegi uj, mori telefon me një rast, po ma pa, 4-5 vjetë ma pa. Edhe, mund t'ja përmeni edhe me Burim Qela, se nuk është në Kosovë. Më më thirin në telefon, tha, kam nevoj ta për një intervjist për sektore të rekunit. Thash, gjalli mirë, thash, ato që kam për të thonë për të rekunit, së ta botan shefi. Thash, musu lavë, musu kohë, asti, asun. Tha, jo, tha, vetë shefim ka thonë, tha, të drejtohën. A, shumë një, atë. Thuj shefit dhe të mberë të rekunit. Letëm thot, a e vetë. Edhe, murë në telefon, mas 2-3 dite, është njërë gjep koti. Ato se këm taku kur herë. Së për që e këm pas i ftyrë. Ato, po së më pamë. Në telefon me i këm bym do gjana, do biseda personale, se unë e këm pas u këshin hodu të djerin, kemi studiu të njëdër kohë në Zagreb, edhe jemi njoftë mirë. Mund të qujë se këm pas me, edhe pëse ka studiu të shka tjetër, unë të shka tjetër. Edhe, me që ishtë ajë kusheri ti, unë edhe i besohë. Edhe ullja që ndisa një, në intervjist me pyte që mi këshin dhe. Ishte vendosë të apotojnë në tri vazhdime. Vazhdime në partë duhet, tamam, pa ndrua asë një presës, ashtu në premtoja, asë një presës kamë. Edhe me paralajmërim të përmbatjes së vazhdimit të dytë. Të botuot nesëmën edhe e dyta. Edhe me paralajmërim të vazhdimit fundit, tretë. Dullë e treta, pretë e treta dhe dhe përpovisht. Pretë dhe dite, dy dite, tri dite,
as kërkon e pjesën e tretë, ishin përmledhur ato që ishin dojsha unë e mesajet që dojsha me i thonë, si kurse sot që përjo, kërë thonë juve, po shumë i qa për e ty në që i kom thonë, kom thonë na, datë, kërëzime tretë, zdur kur. Me interesimin e kolegu të ujtë të shefi, ai, thot, po ti premtove njerit në sy tem, në sy me e tha, i premtove që do të apotoj që asni presis do të e, që ka ndodhe këtu ta? Edhe e nxerë nga puna. Që qaj është personaliteti që u dhejsh media, një media transeshme. Qëto deshna ta dini, se nuk është se njerit me ka mungu të shirë, ani, flasin, por s'ke pas hapsin, edhe atëherë kur ta ka dhonë fjallin e besën që do të apotoj, edhe atëherë të ka qitë, ka prejnë besë. Se dikush i ka thonë, heqe, largoj ato mos ja fjallë nga tise, a i pish punë, pish hesapë. Kjo është ajo pasoj politikave, qosheve, skutave, që na gjithë duhet të ndrejmë zonin me sa, dhe në kukë qilë. Kundra të në, që e kaqë? Parëmëzesh, për nëse, hopa nuk të ndilën me, apo me mendim të në të mosi. Pas këtëre hopave, pas taj, si që talë profesori, një proces i privatizimit, do të kishte me qenë proces i rregu, për branda një logike funksionale të një shtetë. Kjo nuk të thë që ti je për privatizim atë. Po kjo do të nënkupton që pas atyre hapave, pra do të krijoj një ambient ku privatizimi do të mund të diskutohet. Në kohë që qëndrimi i Lëvizë në Rosje ka qenë të qenë që kompanitë publike, të cilat ka nërësi strategjike për rani, e tu telekomunikacioni, energjia, aeroporti ndërkombëtar dhe tjera, janë të çmushur përveç minjerave edhe sektorit të industrisë së metalurgjisë, këto pra më do duhet të jesh i fund në rëndësi private. Për shkak të kësaj rëndësie edhe ekonomike, por veçanërisht strategjike, që ndërlidhen drejt së drejti edhe me suverenitetin e rajonit. Pasi që përmendëm profesorit, kush ta kontrollon telekomunikacionin, ta kontrollon në mënyrë indirekt edhe shteti. Kush ta kontrollon furnizimin e energjisë elektrike, ta kontrollon shteti. Do t'jene shumë qarë për këtë, apo duan me që shteti ju kontrollon nga sektori privat, pra nga kompani privat, që ata s'u ketë në vend. Kjo është një përgjigje, një pyetje për publik. Po duhet ta mendojmë në këtë drejtim. Lëvizja në Rosi mendojnë që shteti nuk duhet të kontrollohet nga kompani private që vinë. Kjo është përgjigje.